Për më shumë se 7 orë, policia Kosovës me urdhër të prokurorisë ka kryer bastisje në Ministrinë e Infrastrukturës e udhëhequr nga Liburna Liu. Prokuroria Speciale e Kosovës konfirmoi aksionin ku thuhet se 2 persona janë të dyshuar për kryerjen e 3 veprave penale që lidhen me keqpërdorim të detyrës zyrtare. Bastisjet, sipas raportimeve, janë kryer lidhur me çështjen e faljes së borxheve ndaj ambalazhuesve të ujit, që sipas raportimeve të Albanian Post, i ka kushtuar ose e ka dëmtuar buxhetin e Kosovës për rreth 90 milion euro. Nacionale ka qëndruar aty deri në mesditë, ku është parë duke hyrë duke dalë në objekt zëvendës sekretari i kësaj ministrie, Izetdin Bytyçi, i shoqëruar nga një veturë policisë, për të cilin kishte raportime edhe për bastisje në shtëpinë e tij gjatë paraditës. Pas dite ka përfunduar aksioni i nisur që në mëngjes, ku Nacionale ka parë se hetuesit policor kanë dalur me një numër të madh dokumentesh, si prova nga objekti i kësaj ministrie, ku shihen dosje, dokumente e pajisje kompjuterike.